Rrudhëtonte sot drejt Shqipërisë për pushime, ky është 28 vjeçari që u gjet pa jetë në mes të rrugës në Itali. Një shqiptar u gjet i vdekur në një rrugë në Itali. Ngjarja rënd u regjistrua në qytetin e Ferrarës. Sipas mediave italiane, shqiptari duhet ishte kthyer sot pranë familjes në Shqipëri për pushimet verore, por u gjet i pa jetë në asfalt. Viktima quhet Mikel Gjini dhe ai është 28 vjeç. Ai jetonte në Itali prej 2 vitesh, ku punonte si murator me një kushuririn e tij në një kompani të vogël ndërtimi. Fillimisht banor të zonës menduan se viktima ishte goditur me thik, por kjo gjë nuk rezultoi e vërtet. Më pas u tha se ai mund të kishte rënë nga lartësia. Sipas mediave italiane, hetuesi dyshojnë se ai është goditur nga ndonjë pirat i rrugëve që është larguar me shpejtësi me mjetin e tij. Në vendin e ngjarjes mbëriti menjëherë kushëriri i tij dhe motra, dy njerëzit e afër që kishte në Itali. Trupi i viktimës është dërguar për një autopsi.